Një nga veshjet tradicionale të vendit ton është fustanella, që vjen kësaj herë në edicionin e dytë të festivalit për të përshkruar estetikën e lartë që populli ynë ka përdorur. Një kostum që është përdorur në viset shqiptare dhe që ka marrëtur jo pak të huaj bën bashkë artistët MNZ shqiptar dhe jo vetëm, të cilët performojnë në mbar botën. Janë 15 instrumentistë që do të sjellin fest muzikore të përbashkët me rrënjët e identitetit ton, por në mënyrë bashkohore. Shqipëria mendoj që ka një thesar të pakufishëm në folkun e saj, është një thesar që mund të shfrytëzohet në mënyrë sublime. Ju gjatë festivalit do shihni për shembull, sidomos të shtunën, që mendoj që është elementi kluj i këtij festivalit. Është ky projekt ku mblidhen bashkë 15 artistë. Ju pres me datë 20 edhe 21, siç e tham, sepse me 20 do jetë një koncert që fillon në mënyrë shumë intime. Fillon me krijim të rinë gjithë secilit nga këto artistë që vinë. Edhe pastaj shkon në një krijim të ri pak më të zhvilluar ritmike, pak më party, pak më ma trip ritual duhet quje. Fustanella Festival do të jetë në Tiranë në datat 19, 20 dhe 21 tetor, ndërsa në Korçë do të jetë në datën 22 tetor.